mos u zemëro. I dërguari sallallahu alaihi wasallam po kthehej në shtëpi I lodhur pas një dite plot angazhime, që e kaloi duke ftuar njerëzit në fenë e Allahut të madhërisëm dhe duke e përcjellë mesazhin e tij për njerëzit. Ai ishte I lodhur fizikisht dhe po ashtu edhe shpirtërisht. Pasi u ishte dhënë njerëzve me gjithçka, moralin e tij, buzëqeshjen, mirësinë dhe gjithçka që kishte. Ai po kthehej në shtëpi dhe kishte nevojë të pushonte të çlodhej fizikisht dhe shpirtërisht. I dërguari alayhis salam kishte veshur një mantel të trashët nga nxhrani të mbështjellë rreth qafës, dhe pjesën tjetër e kishte hedhur mbi supet e tij. Kur po arrinte tek dera e dhomës së tij, babai gati hynte brenda. U shfaq një beduin që e kishte ndjekur nga pas. Kapi mantelin e tij nga mbrapa dhe të roqi aq fort sa e humbi ekuilibrin dhe eci mbrapa, derisa u mbështet tek trupi beduinit. Manteli I tij u gris nga forca e tërheqjes. Jaka e mantelit e la shenjë në fytin e profetit sallallahu alaihi wasallam, sa Enesi radiallahu anhu ka thënë se ai e kishte parë shenjën që kishte lënë jaka e mantelit në fytin e pejgamberit, që ishte I bardhë dhe I shndritshëm si argjendi për shkak të tërheqjes së fortë të beduinit. Në këtë rast, priti që beduini ta kuptonte gabimin që bëri, I kërkonte falje pejgamberit dhe të kërkonte prej tij me përulje që ta falte, por nuk ndodhi kështu. Ai u drejtua profetit duke e thirrur në emër: O Muhammed, që tregon mungesë respekti respektin dhe ti, sepse Allahu I madhërishëm thot, mos ja drejtoni thirjen të dërguarit, njësoj si thirjen që ja bën njëri tjetrit. Më pas I tha, më jep nga pasurje e Allahut që ke ti. Vetë kërkesa tregon ashpërsi dhe mungesë etike. Pas kësa I po të kërkoj që të ndalesh për një moment nga leximi, ti mbyllësh sytë, dhe të mendosh rreth reagimit që mund të ngjallin të gjitha këto ngacmime provokuese. Një tërheqje e fortë që e bëri profetin sallallahu alaihi wasallam të ecim mbrapsht, ja grisi mantelin dhe la gjurmë në fytin e tij. E pasuar nga thirrja e paedukata dhe kërkesa e ngutshme dhe paetik, imagjinojeni këtë skenë në mendjen tënde dhe mendose çfarë zjarri zemrimi mjafton të ndezë, qoftë edhe një nga këto provokime, e jo më të gjitha së bashku, dhe mendo rreth reagimit të pritshëm ndaj këtyre provokimeve të njëpasnjëshme. Por reagimi profetit ton sallallahu alaihi wasallam ishte I çuditshëm dhe ngrihet mbi të gjitha normat e vetëpërmbajtjes dhe shembujt, duke arritur deri në majat më të larta, sepse e tillë ishte madhështia e Muhamedit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u kthye nga ai dhe nuk I ktheu shpinën, qeshi dhe nuk u vrente në fytyrë, I bëri mirë dhe nuk e ndëshkoi. Enesi radiallahu anhu që e ka parë këtë skenë ka thënë, I dërguari Allahut u kthye nga ai, pastaj buzëqeshi dhe urdhëroi që t'i jepnin. E mbaruam transmetimin e kësaj historie. Por kemi nevojë të përsërisim e të ripërsërisim atë në heshtje duke medituar dhe duke menduar thellë, në mënyrë që ta përthithim me çdo që di se qenies tonë. Le të qëndrojmë vetëm me tre mësime nga mësimet e shumta që mund të përfitojmë prej kësaj historie, dhe pjesën tjetër ja lëmë meditimit dhe mendimit të thelluar të secilit prej nesh. 1. Të gjitha ngacmimet, provokimet, me gjithë mënyrën e papritur dhe të ashpër që ndodhen, mund të ndezin zjarrin e zemrimit brenda vetes dhe të shkaktojnë reagime zemrake të pakontrolluara. Zakonisht reagimet me zemrim janë të shpejta dhe të papritura, njësoj si dhe ato që I shkaktojnë ato. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk reagonte ndaj ngacmimeve sipas ligjit fizikës që thotë: "Për çdo veprim ka dhe një kundërveprim të barabartë me të në forcë dhe në drejtim të kundërt me veprimin." Reagimi I tij bazohi në një parim tjetër që ishte ligji I madhështisë morale. E ti je me të vërtetë me një moral të lartë. Gjëja më e fortë që të tërheq vëmendjen në reagimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është fakti se ky reagim I tij ishte I shpejtë dhe instiktiv. Megjithatë, duket sikur ishte përgatitur me një përkujdesje të madhe deri në përsosmëri. Kthimi në drejtim të tij do të thotë kushtim vëmendje. Pozëqeshja tregon mirëseardhje, kurse dhënia tregon bujari dhe dëshirë për të zgjidhur hallet e të tjerëve. E gjitha kjo e ka burimin tek thellësia morale që ishte ngulitur brenda qenies së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Përfitja dhe kuptimi I duhur I këtij mësimi profetik bën që të fiken zjarret e zemrimit që ndizen në zemra, bën të derdhet qetësia në shpirtra dhe na bën të marrim në duart tona frerët e kontrollit të reagimeve instiktive e të mos I lëmë veprimet tona në duart e reagimeve instiktive. 2. Ai që I thot atij që I kërkon një këshill, mos u zemëro. E kur ai e përsërit pyetjen disa herë, I thot përsëri:
mos u zemero. Ai që thot, në të vërtet, I forti konsiderohet ai që përmban veten e tij kur zemërohet. Është pikërisht profeti sallallahu alaihi wasallam, ai që ka thënë këtë fjalë, që provokohet deri në këtë mas dhe arrin të përmbahet në mënyrën më shembullore. Harmonia e mrekullueshme mes ftesës dhe shembullit praktik, mes fjalëve dhe veprave, mund të realizohet vetëm nga ai integrimi mrekullueshëm tek personaliteti të dërguarit Allahut, që simbolizonte moralet më të larta për të cilat ishte dërguar ti përsoste ato. Çdo lloj ftese do të mbetet e zbet dhe do t'i humbasin edhe gjurmët nëse ftuesit drejt saj nuk do të jenë pasqyra më mirë e saj. 3. A nuk e bën këtë pyetje vetes? Çfarë e shtyu këtë beduin të vinte të kërkonte atë që synonte, duke qenë kaq I sigurt tek vetja, madje duke të kaluar edhe etikën deri në cakun e fundit? A nuk ishte frika I se mund të ndëshkohej për këtë? Përgjigja është e qartë. Ai jetonte në hapësirën e moralit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo gjë I dha atij siguri dhe vetbesim që ta shprehte atë që ndjente brenda vetes dhe të kërkonte atë që mendonte se është e drejta e tij, duke I jetuar plotësisht personalitetin e tij, pa u kufizuar as nga frika dhe as nga përçmimi. Ky ishte shkaku që këta njerëz, që kishin guximin t'i kërkonin të drejtat e tyre, ishin po ata që I kryenin dhe detyrimet dhe ja përcollën mesazhin e profetit të tyre gjithë botës. Për hir të kësaj, ata sakrifikuan edhe gjërat më të shtrenjta që kishin. I dërguari sallallahu alaihi wasallam I bëri për vete zemrat dhe qenjet e tyre, dhe I pajisi ata me një edukatë lartë që bën të mundur ndërtimin e personalitetit, e forconte të besimin, I bën të gjithë ta njohin vlerën e vetes dhe rëndësinë të qenit njeri. Kjo bëri që secili prej tyre të kishte personalitetin e tij, me vetbesim, të qartë dhe shprehës.